Përshëndetje dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Sot për ju kam sjellë recetën e përgatitjes së rollcave me kanell. Në fakt, versioni tradicional është ai ku rollcat bëhen me kanell, sheqer dhe gjalpe. Por unë sot dua t'ju tregoj një mënyrë pak ndryshe për përgatitjen e kësaj embëlsire kaq të shijshme. Unë kam zgjedhur qubrumit të rollcave t'i shtoj edhe pure kungulli. Ndoshta do t'ju duket pak e çuditshme, por në fakt kungulli bën edhe më të shijshme dhe pse jo, me që jemi në sezonin ku gjem kungull me shumicë, ju mund ta përdorni kungullin edhe për shumë versione embëlsirash. Pa humbur kohë po ju tregoj përbërësit për brumin e rollcave. Në fillim në robotin e kuzhinës do të shtojmë 2 kokra vezë dhe një lugë me sheqer. Ju do të shtoni sheqer sipas dëshirës dhe shijeve që keni. Do të shtojmë gjithashtu edhe 9 gram maja të thatë ose maja aktive, 2 lugë me gjalp të cilin e kemi shkrir, si dhe 2 filxhane me pure kungulli. Për puren mjafton të piqni disa feta kungulli dhe më pas i shtypni me lugë, duke formuar puren. Të gjithë përbërësit do t'i rrahim me robotin e kuzhinës për disa sekonda dhe më pas do të shtojmë aty edhe 200 ml qumesht të ngrohtë, si dhe 4 gota e gjysem e miell. Gota me të cilën janë bërë matjet është gotë 250 ml. Brumin duhet ta punojmë të paktën 5 ose 6 minuta me makineri. Ju mund ta bëni edhe me dorë, por kush ka makineri le ta përdor pasi është më kollaj. Në fund fare, çfarë do përmasash ju të përdorni, duhet të keni parasysh që brumi duhet të dalë i butë dhe që të mos jetë ngjitës në përduar. Kur brumi është gati, e mbulojmë me qese kuzhine dhe e lëmë që të pushoj për 45 minuta derisa brumi të dyfishohet në masë. Kur brumi ka ardhur mjaftueshëm, e përgatisim masën e gjalpit për rollcat. Në një tas do të përziejmë 4 lugë me gjalp, 3 lugë me sheqer dhe 2 lugë me kanell. Unë preferoj që t'i përziej të gjitha bashkë në formën e një paste dhe më pas t'i përdor në këtë mënyrë. Ndërkohë që masa e gjalpit është gati, do spërkasim me pak miell tavolinën dhe aty do të hedhim brumin. Brumin do e hapi me kujdes me ndihmën e një tërhollësi, por gjithmonë duke i dhënë petës një formë drejtkëndore, në mënyrë që ta kemi më kollaj kur e mbështjellim. Petën do ta hapim me një trashësi mesatare, siç e shikoni në video. Pasi kemi hapur petën, sipër saj do të hapim me kujdes edhe masën e gjalpit, që siç e shikoni unë e kam përzier me kanellën dhe sheqerin, por nëse dëshironi mund të lyeni petën vetëm me gjalp dhe më pas sheqerin dhe kanellën ja shtoni sipër gjalpit. Por çfarëdo mënyre që ju do të përdorni, në fund fare shija do të dalë e njëjtë. Pra e hapim gjalpin sipër petës, duke mos harruar që njërën anë të petës mos ta lyejmë deri në fund me gjalp, por duhet të lëmë 1 ose 2 gisht pa gjalp, pasi kur ta rrotullojmë, gjalpi do të dalë jashtë. Pasi e kemi niveluar mirë gjalpin, e mbështjellim petën me kujdes, duke e shtrënguar sa më shumë që të mundemi. Kur mbërrim në fund, anën e petës që nuk e kemi lyer me gjalp, do ta lyejmë me pak ujë në mënyrë që gjatë mbështjelljes të mbyllet mirë dhe të mos hapet. Pasi e mbështjellim, e presim petën duke u dhënë formën e rollcave. Në mënyrë që të prisni masa të barabarta,
Në fillim e presim petën në 2 gjysma dhe më pas secilën pjesë të prerë do ta presim sërish në mes duke krijuar 2 gjysma të tjera dhe kështu vazhdojmë deri në fund në mënyrë që në fund të gjithë rollsat të jenë të barabartë. Do të lyejmë një tepsi me gjalp dhe aty do të rendisim të gjithë rollsat e prerë, por duke lënë hapësira mes tyre, pasi rollsat do të pushojnë dhe do të dyfishohen në masë. Për masat që unë përdora, në fund ju do të përftoni 13 ose 14 rollsa. Pasi i rendisim në tepsi, i mbulojmë me qese dhe i lëmë të pushojnë derisa të dyfishohen në masë. Ndërkohë hapim furrën në 200 gradë Celsius që të nxehet. Pasi rollsat kanë ardhur, i fusim në furrë dhe i pjekim për 25 minuta. I heqim nga furra dhe i lëmë që të pushojnë për 5 minuta. Më besoni që pasi të hiqni nga furra e gjithë shtëpia juaj, do të ketë një aromë të mrekullueshme kanelle të përzier me gjalp. Pas 5 minutash pasi rollsat janë ftohur, unë u hodha sipër një salcë me vanilje, të cilën e shikoni edhe në video. Këtë lloj salce unë e kam bler të gatshme në supermarket. Ndoshta këtë version nuk do ta gjeni dot në vendet ku jetoni, por ju mund ta përgatisni këtë lloj salce fare kollaj në shtëpinë tuaj. Për këtë ju duhet që të përzieni në një tas pak sheqer pluhur, vanilje dhe t'i shtoni nga pak qumesht derisa të formoni një masë homogjene dhe një salcë si kjo që shikoni në video. Por gjithashtu ju mund të kërkoni edhe në supermarket lloje të ndryshme salcash me vanilje që përdoren për ëmbëlsira të ndryshme. Pasi ja hedhim salcën sipër, e lëm të pushoj të paktën për 1 orë dhe më pas i shërbeni të ngrohta. Nëse do e provoni këtë ëmbëlsirë, do ta shikoni që dalin shumë të buta dhe që ka një shije fantastike. E gjithë familja juaj do t'i adhuroj. Unë ju falenderoj shumë që më ndoqët dhe shpresoj shumë që t'ju ketë pëlqyer receta që kisha zgjedhur për sot. Ju lutem nëse doni të më mbështesni në punën që unë bëj, mos harroni që të bëni like dhe subscribe kanalin tim. Gjithashtu mund të më ndiqni edhe në Instagram në faqen time Rayyanakitchen. Bashkë do të dëgjojmë sërish në video të tjera. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.